Që nga gjumi i ditës e deri tek gjumi i natës, ne duam të dim se sa orë gjumë duhet i bëj një iporë sa lindur. Sasia e duhur e gjumit, me kualitet të mirë, jo vetëm që do të ndikojnë në zhvillimin e tyre, por do të ndihmojnë në forcimin e aftësisë të të mësuarit, sjelljes, krijimtarisë dhe ekuilibrit emocional. Një gjumi mirë i natës, për ta, do të thotë gjumi natës i mirë për të gjithë ju gjithashtu. Ne të gjithë e dim se, si të rritur, duhet të synojmë që të flem çdo natë nga 8 orë gjumë, por cili është rezultati kur bëhet fjalë për një topor sa lindur. Sa orë gjumë duhet të ketë një ipor sa lindur, sa po linduri do të flenë gjatë ditës dhe gjatë natës, gjasat janë që ata të jenë në gjumë më shumë se sa të jenë zgjuar. Problemi është se nuk ka numër magjik kur bëhet fjalë për sa gjumë duhet të marri. Mund të jetë diku nga 8 deri në 20 orë. Disa mund të flenë gjatë natës që nga 8 javë, por nëse jeni duke ushqyer me gji, atëherë ka më shumë gjasa që ata të zgjohen për ushqim. Është e rëndësishme të kujtojmë se çdo fëmijë është i ndryshëm, kështu që mos e krahasoni gjumin e tyre me të tjerët. Nëse fëmija juaj nuk mund të bëjë gjumin e natës, mos u brengosni, sepse vetëm pak fëmijë flen gjatë natës që nga 12 muaj. Për disa javë fëmija juaj ndoshta nuk do jetë në gjendje të qëndrojë zgjuar për më shumë se 2 orë. Në një moshë kaq të vogël, mund të jetë e duhura që të keni një model, por mos u ndjeni se duhet të rrini në të. Ju mund të ndryshoni atë në varësi të nevojave tuaja. Një rutinë solide nuk është e nevojshme deri në 3 muajt e parë të fëmijës.